Qeveria e Kosovës thotë se është e shqetësuar për një propozim të fundit të Komisionit Evropian për liberalizimin e vizave të qytetarëve serb të Kosovës që kanë pasaporta të Serbisë të lëshuara nga një drejtori koordinuese e Serbisë që operon në Kosovë. Por qeverin kurti, kjo drejtori është strukturi legale e Serbis në Kosovë dhe si e tjelë, duhet të cilësohet e jashtë liqme edhe nga Komisioni Evropian. Ajo shtonë se qytetarët Serb të Kosovës duhet të pajisen me pasaporta të Kosovës që të mund të përfitojnë nga liberalizimi i vizave, si të gjithë qytetarët e tjerë të vendit. Në prill të këtij viti, vet Komisioni Evropian kishte theksuar se liberalizimi i vizave i miratuar për Kosovën vlen vetëm për poseduesit e pasaportave të Kosovës dhe jo për këtë kategori që po amniston sot, për të cilën argumenton se nuk ka arsye që serbët e Kosovës që kanë pasaporta të Serbisë të mos përfitojnë nga heqja e vizave. Në këtë rast, Kosova kërkon që ta diskutojë me përfaqësuesit e Komisionit Evropian deri në marrjen e një vendimi përfundimtar, i cili në fakt është vetëm 40 ditë larg miratimit.